How could you be so cold as the winter wind when it breeze yo? Me sa duket ka vendosur të sjell verën për të gjithë fansat e saj dhe misioni nuk është i paharritshëm për Kim Kardashian. Një foto e saj shpesh nuk ka nevojë për fjalë. Me një monokini bronz me shkëlqim, 39 vjeçaria duket më në formë se kur, teksa pushon në plazhet e Meksikës. Të dishme për këtë, Kim duket se ka hedhur poshtë imazhet e vitit kaluar, që i prishën disi reputacionin e divës perfekte.